Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në vlogun tim të 4. Ashtu siç u premtova tek vlogu i kaluar, që do të kishim sërish një vlog, pavarësisht se nuk ecën gjërat sipas planit, sepse neve e kishim planifikuar që do të shkonim në Kolmar këtë fundjavë, kishim bërë të gjitha gati, kishim prenotuar makinën, por ndodhi një emergjencë pasi të njëjtën erdhi mami i Rezit, edhe ajo fatkeqësisht u sumur, neve prandaj e kishim planifikuar udhëtimin që të shkonim të gjithë bashkë. Fatkeqësisht e ka zënë gripi dhe normalisht nuk mund të shkonim, kështu që e anulluam fare si udhëtim. Dhe normalisht nuk do kishte as vlog, por unë thash duhet që ta mbaj premtimin që ju dhash. Dhe çfarë bëm neve? Sot është data 21 dhjetor dhe është dita e fundit ose e parafundit më duket, që janë të hapura Christmas Market këtu në Frankfurt. Dhe mendova që Frankfurti është një qytet turistik. Njerëzit vinë nga ana anës për ta vizituar Frankfurtin. Pse mos a bëj unë një vlog në qytetin ku jetoj? Kështu që vendosëm që të bënim një tur të vogël rreth Frankfurtit. Madje përpara disa ditësh unë pash në Instagram që kishte një shfaqje me zjarr fiksa, të cilën kishin temën e Krishtlindjeve dhe do të bëjnë një tur rreth qytetit. Ne patjetër që nuk mund t'i ndjekim dot kur bëjnë turën rreth qytetit. Dhe ishte pikërisht në datën 21 dhjetor, kur e pash në fillim u mërzita se thash pse pikërisht ditën që ne do ikim në Kolmar duhet të jetë kjo që ndodh një herë në vit. Dhe sa duket Zoti më dëgjoi dhe tha, "Okej, më që u mërzite kaq shumë, do të lë që ta shijosh." Të shfaqjen e zjarrfiksve, duke qenë se edhe babin e kam pasur zjarrfiks gjithë jetën, ndoshta prandaj më bëri Zoti që ta shikoj të shfaqjen. Tani neve do shkojmë atje ku do nisen ata dhe ndoshta do t'i shohim sërish kur të rikthehen aty në qendër të Frankfurtit, nuk e di fare. Po të paktën thash të shikonim një herë se çfarë bëj, se në fakt e kemi parë një herë apo dy herë vjet që kanë kaluar tek shtëpia jonë dhe neve se kemi kuptuar fare se si funksiononte, çfarë ishin ata. Por këtë vit e morëm vesh dhe themi të shkojmë t'i ndjekim nga pas. Pastaj do shohim edhe se çfarë do bëjmë te Christmas Market, të ham në një gjë të mirë, të shikojmë, të luajmë, nuk e di, do shohim. Pasere ne do ta kënaqim gjithmonë se nuk ishte lidhje fare rruga ku ne shkuam me rrugën ku duhet të shkonim. Ishte një 20 minuta të tjera larg, ndërkohë që ne shkuam në orën 5 fiks atje. Kështu që patjetër që e humbëm, ajo nuk ishte fare në Frankfurt, ishte pak më larg Frankfurti. Nuk ja vlente që të shkonim, kështu që me sa duket nuk paska qenë shkruar që ta shikonim atë shfaqjen e zjarrfiksve. Kështu që erdhëm këtu ku zhvillohen Christmas Market, pash që kishte edhe për fëmijët. Me sa pash kishte edhe aktivitete, shpresoj shumë që të gjejmë edhe aktivitete të pakta, edhe të luaj pak krena, se deri në orën 7 ishin të hapur për fëmijë. Duket pastaj vazhdojmë me këtë Christmas Marketin normal, se ky është jo normal ky i fëmijëve. Tu po bëjnë fëmijët foto. Krena nuk do që të bëj foto tek ai treni, si doj, po deshi. Vetë do thot pastaj kur ti je rritur që pse s'më keni bërë asnjë foto kur kam qenë e vogël. Këtu tek këto për fëmijë gjetëm një vend ku të vizatoj Krena. Direkt sa e pa u marros fare. Edhe tani po shfaq talentin e saj në vizatim. Mall paktën që pranoj këtu. Oh, sa bukur. Një tjetër këtu janë. E bën format. Po, i pret format këtu. Wow, sa bukur. Është çesh. Kjo është lule. Kjo është fiongo. Wow, sa bukur me fiongo, mama. Do ta vizatoj me fiongo. Atje ku po vizatonim kishte edhe disa nga ato biskotat e Krishtlindjeve që mund t'i dekoroje si të doje dhe ajo goca më tha që duhet që të blej biletën diku këtu, që s'po e gjej dot se ku duhet ta kërkoj atë biletën dhe pastaj të shkojmë të huaçojmë atje dhe të zgjedhim ëmbëlsirën që duam që ta dekoroj Krena. E gjeta 5 euro biskota njerëz, të kesh fëmijë në ditët e sotme është shumë e shtrenjtë. 5 euro biskota. Këto janë biskotat që do dekorojmë. Tani do ta dekorojmë vetë këtu neve. Na erdhi në ndim pastiqier babi. Që i shkronjën kë, babi. Po jo, le të hedhë qupa. O zemra, le të hedhë qupa. Qa ban? Si i hodha ashtë, zemra? Ku është e bukur është? O babi, mbarove shumë shpejt punë. Babi sikur do t'ikin shpi. Babi mbaroj për 30 sekonda, babi. Për që paguam 5 euro. Jam abizjuar për... Jo, dhe shpejt se mos ja hithe Krena. Ja se e regulloj e la pa Krenën që të luante e la. Pra po ja e vetë. Baba, hidhe mami, si duash ti tani. Së të la shumë si dhe papi. Bravo, shpirt, bravo. Të gjithë. Babit po i kopion një den këta të tjere tani. Janë Krena. Krena yri direkt në aksion e hangri. Të pëlqeu, mama?
Ha mama, nuk do e dekorosh më. Normale që mbaroj dekori. Është e shishme mami. Do ta amballazhojmë këtë tani dhe do ta marrim me vete. Babi Oja hedh gjitha ato dekorime, ato s'ka. Ke paguar lekët, ke paguar gjysmë euro, se ke paguar. Ke paguar 5 euroshin. Ajo krena haj. Ky është rezultati përfundimtarja dhe me pak të ngrënë nga krena këtu, asgjë interesante. Nëse e ka bërë bukur, e ka bërë me shkronjën K. Jetojmë këtu neve. Den Namen können Sie bitte schreiben. Oj, sa të bukur. Dankeschön. Qisi. Ikë, mbaruam. Ishte eksperienca më e shpejtë që ekzistonte. Ha, pa tregoj pak te kamera sa bukur e ke bërë shpirt. Shkriva me Rezin tani se ishte duke qëndruar te Chelsea dritës, se më thoshte mua do vini apo të fik dritë. Ndërkohë të gjithë fëmijët këtu që janë duke visatuar, duke prerë, duke ngjitur, Rezi të fikte dritën aty, të priste ëndrat në mes. Tikli me vrapa të pastaj. Krena ndërkohë u kënaq këtu duke visatuar, sikur s'ka letra e lapsa në shtëpi edhe po fëmijët kështu janë, kur shohin fëmijët e tjerë aty kënaqen akoma më shumë. Ndërkohë besoj për një 20 minuta do mbyllen edhe këta. Flokët e mi po rri si buf edhe pse i stilova, po gjithmonë kështu ndodh kur lahem edhe i stiloj në të njëjtën ditë. Halle kaçurrelseshme. Si ka sa bukur mama. Krena mbaroi së visatuari edhe vendosi që të ikim edhe gjeti një vend këtu që fëmijët e tjerë po bëjnë foto. Dhe që nga shumë bukur, shikoni. Ku vajti Krena? A shpirt, do që të jepësh te dreri? Tu ndërkohë si duket e pas kanë dekoruar fëmijët, se shikoni pak. Kam vizatuar edhe kam vendosur si zbukurim këtu. Shikoni. Ai, çka një gjë po çka le bukur këtu. Se këtu thonë ju lutem më vendosni zbukurime, është bredh natyral me sa duket, po nuk i pas kanë vendosur shumë. Edhe ky bredhi si dordolec që nga bredh dordolec. Do bëjmë foto në këtu, do marrim ndonjë nga ato dhurat ato. Se prit të bëjmë mami foto. Baba Gjushi e ti? Po shëfë si ideur. Zuri shumë të vera. Shumë e mirë. Jam pëlqyer me si po pres ta ha unë. Ose jam unë shumë e uritur ose kjo me si po pres që ta ha. Se e kam pjekur aq mirë këtë brenda. Ku do e hashmi? Prit se do jepi goca mama. Krena i plotsoi dëshirën mamit edhe do hapim biskotën tani ta haj çik mami. Agriu siri na agriu. Deshurash prap. Ta provoj pak mami. Se mami për të biskotën erdhi deri këtu. Oj, çuçara. Ra një çup e vogël. E që nga e thatë se dreqi, në shumë e thatë. Nëse kuptoj që prisja ajo është më shumë. Pa më bukur për zbukurim të përma. Mos si zbukurim për të përma, thotë reqi. Re. Ato të kuqet janë shumë të forta, më duket se sahen. Karameli sheqeri. Nuk e ndo. Më theu dhem. Po mirë të jesh karameli sheqeri. Po të më them. Do shkrim pak e pak gojë. Më shkrin gari ta. Që që të marrë kalori për kaqë? Ishe shumë e shpifur, më e bukur ishte nga pamja se sa e shishme. Ka shumë njerëz. Mbaruam ne edhe me fotot, edhe me biskotat, edhe me gjitha tani, po më gryen stomaku për të ngrënë buk, dua buk njerëz. Po ne herën e parë vendosim që do marrim në një gjë peshku kur të vim, se ngelëm duke marrë gjithmonë ose salciçe ose patate ose nuk e di gjëra të tilla, domethënë që janë karakteristik në fakt këtyre marketeve. Po tham ta ndrojmë një herë dorën mos të marrim në një gjë ku diun. Po pra, do marrim në një gjë me peshk tham. Ç'a mund të ketë këtu? Sa se i kam dhënë shumë qef, po thot. Unë dua makarona, nga ato makaronat me djath. Kishte atje, po. E po mirë, do marrësh ndonjë gjë me peshk ti. Merr ti ndonjë gjë me peshk që ta provojmë, që ti ke qef. Rezi ka qef. O, shikoni pak. Gathore, aragosta, fish and chips, paska ishte chips. Edhe Rezi ndroi mendje do marrim makarona, si ato makarona që i zhysin në djath ata. Unë po të fal për djathin, kështu që vemi fiks neve. Po më shikojnë të gjithë se kam ndezur dritat këtu edhe bëj goxha për shtypje, po nuk më intereson fare. Kam 3 orë që flasë dhe nuk kam filmuar. Nuk e kisha ndizur fare që të filloja të filmoja. I provova. O thoja që nuk kam fare shije djathi. I bëj më mirë në shtëpi. Edhe kanë edhe pak shije djegëse. Dhe tani që po e shikojmë aty duke i gatuar ata, ne shikoj që po i hedh një erë që me shumicë ajo duhet jetë ajo djegësja. Doja që të provoja ato me pul, po nuk ishin më ato me pul. Kështu që mora ato klasike dhe një me rukola dhe me domate të vogla. Unë rukolat se kam qef fare. Gjithsesi hajde, ne po i ham tani. Nëse nuk po i pëlqejnë aq shumë, më shumë pa domate. Ese gënjeva kot se po e ndjej djathin tani, po e ndjej ja ka copa të mëdha djathi. Kur hap të copat e djathit e ndjen, po. Mendon që ata e kanë zhytur atje në djath, e ta ndjesh kaq pak? Nëse. Ase sa më shumë makarona ka loka, aq më shumë ndjek e shihen. Makaronat i tham, të mira ishin të mira, se i paraqykova kot. Tani do kthejmë këto, shqyqyr që i pa Rezi, se këto kushtonin, kishim paguar 2 euro për këto.
Unë do të hidha poshtë, po ti shikoja. Do t'i kthejmë mbrapsht dhe do marrim 4 euro mbrapsht tani. Kaloritë e darkës jemi full, po gjithsesi mua po më ha një ato fruta që i marr gjithmonë sa herë vi këtu. Janë fruta që janë të zhytura në çokoladë, që them gjithmonë do t'i bëj vetë në shtëpi kur të më marr malli dhe asnjëherë nuk i bëj. Kështu që do shkoj tani ti blej atje se edhe Krena i ka shumë qef ato. Rezi mori një verë të ngrohtë, unë nuk marr asnjëherë se nuk më pëlqen vera as e ngrohtë edhe as e ftohtë. Do ta pim këtë vërdall se sërish duhet ta kthejmë filxhanin apo kot. Hajde, do bëjmë në një xhiro. Se sërish duhet që ta kthejmë atë filxhanin se na mbajtën 4 euro këtë herë. E keni quar shprehjen që kur polla mu tha zorra, ashtu më ndodhi dhe mua tani. Thash Krenës do ta ham bashkë ato frutat, po tha do t'i ham. Kur i thoja unë mje pak, jo thosh. Po nuk dua të marr tjetër se e sikur që do doj të haj prapë edhe ajo. Është edhe nata tani është përpara qumit dhe nuk vjen mirë aq ëmbëlsira. Kështu që lash fare, po hiq dorë nga nepsi im se mos ta haj ëmbëlsira Krena. Ja, kështu është, ti je mami. Tani se nga po bredha ndej me Rezin, bën xhiro, ka rënë janë 100 herë si gjithmonë, qesh me njerëzit, njerëzit qeshin me atë. A jeta ime erdhi këtu poshtë. Ku je? E shkallët. Qa do të shkallët? Ja, këtë punë bën gjithë ditën e gjithë natën. Do të bësh foto? Sa bukur. Sa njerëz që paska këtu sot nuk kam parë ndonjëherë në këto 4 vite këtu në Frankfurt që të ketë kaq shumë njerëz. Edhe kur erdhëm kishte jashtëzakonisht shumë trafik, po edhe këtu që nga full. Ndoshta nga që është dita e parafundit ose e fundit, nuk e di. Po njerëzit hajtë të bëjmë qef edhe një herë të fundit për këtë vit, ashtu siç thamë dhe ne në fundit. Mbaroi edhe dita jone e fundit në Christmas Market për këtë vit. Tani do shihemi vitin tjetër në Christmas Market dhe më vërtet që dhjetori është muaji im i preferuar vetëm për Christmas Market. Besoj që shumë bien dakord me këtë gjë. Më vërtet që të japin një ndjesi aq të mirë dhe aq pozitive këto festat edhe njerëzit që mblidhen, pavarësisht se këto turmat me ngjarjet e fundit që kanë ndodhur nuk është se po më pëlqejnë më aq shumë edhe jam paksa e friksuar me thënë drejtë. Po them nga ana tjetër nuk do jetoj me frikë edhe nuk do rrim të mbyllur në shtëpi vetëm sepse ndodhin këto gjëra që ndodhin. Tani çfarë na ka shkruar Zoti? Shpresoj që mos ndodhin kurrë për asnjë njeri dhe në asnjë vend ato gjëra të tmerrshme që kanë ndodhur. Dhe sigurisht shpresoj mos ta kemi dhe ne një fat të tillë të keq. Të jepësh Krenën në makinë është mision më vete njerëz. U nisëm ne tani për në shtëpi, ora ka shkuar 8:20. Ky ishte edhe Christmas Market që zhvillohet këtu në Frankfurt çdo vit. Janë pothuajse çdo vit të njëjtat gjëra, madje ne i dimë edhe vendet që ham, sepse zakonisht ham gjithmonë në të njëjtat vende dhe u dim edhe pozicionet fikse, domethënë, sepse nuk para ndryshon asgjë çdo vit. Besoj shumë që të ketë pëlqyer edhe ky vlog, e di që është vlog shumë i shkurtër, por do të kthehemi me një vlog tjetër pak më të gjatë në një udhëtim tjetër që do të kemi në janar, në fund të janarit më saktë, kështu që besoj që video do publikohet nga shkurti. Dhe prandaj nuk doja që t'ju lija pa një video tjetër sepse do i bjerë shumë larg udhëtimi tjetër, por e rëndësishme është që e kemi diçka në plan. Unë ju falenderoj shumë që më ndoqët edhe te ky vlog i radhës. Nëse ju ka pëlqyer kjo video, do t'ju ftoja shumë që të më bëni një like, në një koment ose subscribe, sepse me të vërtetë do të më ndihmoni shumë për ta ngritur këtë faqe, të cilën e kam nisur me shumë dashuri, edhe jam duke i shijuar shumë të gjitha videot që jam duke bërë për ju këtu në YouTube. Kështu që ju falenderoj shumë edhe shihemi në videon e radhës. Thash mirupafshim. Mirupafshim, mam gazan verën. Mos pini kur jeni në timon.